Beograd i zyrtar u shprehi kënaqur pas takimit në Bruksel, por jo me rezultatet, sa për faktin se nuk është etiketuar si fajtor. Sipas shefit të ekipit negociator të Serbisë Petar Petković, çfarë ndodhi në Bruksel nuk është fundi i bisedimeve. Ai tha se Kosova refuzoi fërmimin e asociacionit, kurse presidenti Vučić do të bisedoj me serbet e Kosovës për zgjedhjet. Sidoqoft, opinioni pro-evropian në Serbi mendon se problemi më i madh është mungesa e zgjidhjes për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Nuk ka zgjidhje të guximshme dhe problemi që vështirëson zgjidhjen e guximshme është asociacioni që është bërë fjalë më shtrenjtë. Më duket se kjo është bërë një shkop në duar që shërben për të fituar kohë deri në përfundim të zgjedhjeve në SBA dhe zgjedhjeve në Evropë. Në Beograd konsiderohet se tani palët kanë një vit deri në zgjedhjet amerikane për të gjetur një kompromis. Asociacioni është arma më e fortë në duart e qeverisë serbe pasi nuk është formuar ende dhe është obligim nga marrëveshjet në Bruksel. E kuptoj që ka mosbesim dhe skepticizëm në qeverinë e Kosovës se si duhet të duket, por duhet të formohet disi dhe ai kompromis do të jetë më i rëndësishmi. Pjesëmarrja e serbëve në zgjedhje dhe formimi i asociacionit sipas kompromisit mendoj se do të ishte një hap serioz përpara. Ndërkohë, partitë nga bloku nacionalist kanë akuzuar presidentin e Serbisë për pranimin e kompromisit evropian, i cili përfshin punën paralele për reformimin e asociacionit dhe për aspektet politike të normalizimit, që sipas tyre është në kundërshtim me kushtetutën e Serbisë.